Что, мы же вор бедный стонный козел, хорош, то молко шпетом, чит ехал. И Люда, а как он сидит на линии чет? Мама? Мама? Юки не я. И вали Маркович, мама пришла сидит на мотоцикле, что ты едешь? Я как башу, кыш, пилили фонды там. Бери чварта твой спор, а твой чон, ну кто пролей мало, а вот сок не мазь, ну поте чон, бери, ну фонды. Люда, но ебни борщ, пистолет. Пистолет? Не даст мне тима? Martesa do t'jet komedia që do t'ngjitet këtë fundjavë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Është regjizori e këtij teatri, Driada Dervishi, që sjell për herë të parë në skenën e teatrit të Durrësit këtë vepër të Çehovit, duke kompozuar 5 pjesët e kësaj vepre të përmbledhura të gjitha në një akt të vetëm martese. Komedia është konceptuar si një dasëm e madhe, me mjaft etyde e koreografi të punuara nga balerini Elton Cefa. Për këtë pjesë, regjizori Driada Dervishi për televizionin Adrianet shprehet. Atëre këtë fundjavë kemi premierën më të fundit të teatrit Aleksandër Mojsiu, bëhet fjalë për cjelljen e një dramaturgu të madh, një shkrimtari, mjeshtrin e madhe të tregimeve të shkurtra, të dramave të forta, por edhe të pjesëve me njakt. Kemi të bëjmë me Anton Pavlovich Chekhov, i cili vjen për herë të parë në skenën e këtij teatri dhe janë pikërisht, un kam bërë një përzgjedhje të 5 pjesëve të tij me njakt, 5 pjesë të cilat janë tepër të njohura nga 8 pjesët e tij me njakt. Dhe këtu flasim kemi përzgjedhur Ariun, Propozimin, Fejesën, Këngën e Mjel tragjik pa dashje. Të gjitha këto janë konceptuar brenda një dasme të madhe, një martese, të cilën vetë Çehovi ka një pjesë me njakt të tillë, dhe duke menduar që është kjo martese e cila përmbledh situata të ndryshme dhe karaktere të ndryshme, vendosa që ti përcjell të gjitha këto pjesë në një të tërë, pikërisht për të krijuar, për të dhënë edhe përcjellur pranë publikut për të prekur të gjithë nga ai humori, mjaft i këndshëm, tepër i thjesht mjaft herë, po nga ana tjetër dhe një humor i cili thumbon në një farë mënyre dhe ndjerë në pa atë që herë-herë që hove vetë thoshte që sa më shumë shkruaj dhe sa më shumë njohë njerëzit, e kuptojmë që gjithsesi kemi të gjithë një mas budalliku të madhe dhe këtë gjithë sigurisht e thoshte në përmjet humorit. Komedia sjell situata të ndryshme, ku 11 aktorët protagonistë në shfaqje janë pjesë e gjithë martesës, sikurse janë pjesë e situatave të tjera në veçanti. Për publikun dursak, komedia vjen si premierë të shtunën në mbrëmje, ku edhe interesimi për ta ndjekur nga afër pritet të jetë i madh.